Rregull, a më kupton tash mu, po në rregull, okej, a bën tash ti mu mu kthy edhe njëherë me më kuptu, pse unë e thash, a s'pyt hiq, a veç versionin tënd, hajt bob. Nuk më intereson më fare pse i thua Jo, gjërat më e duhet me të interesu para se me ma drejtu gishtin mu. Pa po, se ti kur të ma drejton gishtin mu, s'të intereson ty me dit unë çka po menoj, ti ki probleme vajzë, jo une. Zemër, jo une. Ti ki probleme veten, nëse ti s'len mu me thonë çka unë po menoj edhe pse ta kom thonë. Ti ki problem me veten atëherë. Zemër, nëse unë e vite ti, e thom ti e budall. Edhe s'le më përgjigj për çka ti e budall, a din, edhe ti thu pse unë e budall, unë them, jo ti e budall, veç me ti e budall, o fa jam, se s'po të lë më përgjigj vëlla, pse ti e budall. A je të kuptu? Prit një herë. Thash, lem të kry. Lem të kry dhe vëlla. E ftoft, veç e pak, ka me nu sen, po, apet e ftoft, veç jetu ma hek, veç jem të ftoft. U po më shko menja, kush është kjo? Kush është kjo që ma bën mu, gati më ftof, gati më ftof, a pi dokna unë e kësaj që s'marr frym pa ta? Jo, mër ftofu, ftofu mër dreq që e hongt. O zotri, unë kur ta them atë që ta them prej Oj, të zemër. shëmtuara që bën ti. Zemër, kur- Nuk e thash unë. U ula këtu këm për mi këmë të të Zemër, ti. shpirt, shpirt, Mu jetu më jo, e sa ta herë është që jetu ma bo? Sepse ti bën një pafytyrësi. A, e bone qëta? E veç që jeton ftof me qëta. E veç që jeton ftof me qëta. Veç pak mëre, veç të ftofja, po du, e sak që s'ma pas, nuk më pas ke kuptu, që po ta spjegoj edhe një herë, që me më kuptu mirë. Për të ta musha, nashta është e, problemi jam që s'po muj me ta thonë mirë, nashta. Se ty duhet ma me letrare këto me hi me sene. E ftoft, veç edhe pak e ki, sjellja jote, veprimi yt, edhe çka jetu ma hup. Veç edhe pak e ki më ma ftof. Veç edhe pak e ki më ma ftof. Jo, s'kam Veç pak e ki më ma ftof. S'të kam thënë këtë. Për veç pak. Jetu më ftof. Me qëto sene jetu më ftof. Jo, Me qëtë sen jetu më ftof. Ta them unë. Pare që më the? Ja ta them unë. Hajde që të shke ftofja. Hajde. Nuk e mbaj mend tamam frazën fikse ç'a po thoje, ndërkohë që isha me Ardën aty. Po po vije dhe O veç ti s'pi kallzom që shë ke thonë, le mu. Po vije dhe po ngacmoje dhe thash, bravo të qoftë, vazhdo bëje këtë gjë. Bravo. Thash, se nëse i kam patur mendimet e qarta, me këto që po bën, se her pas here kur ti ke ardhur afër meje. Mos del tash tjetër ka, mos del tjetër ka, veç kallzom aq tonë, ftoft. Jo, do Ftoft. dalim, Po jo. Do am, po nuk do ti, do Po dal. o zemër, a të spjegojmë ftofti, ftofti, veç të ftofti më të fol, e mos ti him Po, kam thënë me këto gjërat, me këto pacipësirat që vjen dhe më flet her pas here dhe do të manipulosh situata, si i do ti, përveç se më ndihmon të ftohem akoma më tepër me ty, Bravo. Ftoft. S'bën gjë tjetër. Okej, edhe nuk është e para që ma thu, Po, edhe edhe? një s'di sa herë jetu ma thon, Po, edhe? me këtë sen veç jetu më ftoft. Okej. Tash do më thon, unë peqes veten, që po menon kjo? Ti po e bën me qëllim. Çka këtë po gjë. menon kjo? Ti po e bën me qëllim. Që Se s'ka mundësi. jetu më ftof, Se një djalë jetu më ftof, që që kishe, realisht veç pak se s'po di me spjegu, prit, pse, e di qysh, prit, mër, prit, s'po di me ta spjegu qysh unë po nina, prit veç pak, e ftof.